Nora Čáková. Saj përket emocioneve, sa gjatë gjithë ditës përveç që kom pasë emocione për vetë, kom pasë edhe për vllam, kanë qenë emocione të fishta, po prapë se prapë po e kthejmë një medalje në shtëpi. Këtë fitore nuk ja dedikoj vetëm një riu të veçantë, po ja dedikoj gjithve që më kanë ndihmu sfari, falënderit prej Zotit që më kanë ndihmu gjatë gjithë ditës, sepse jam lutë gjatë gjithë ditës.